Shërbimet e Komisariatit të Policisë Durrës në bashkëpunim me Seksionin për Hetimin e Narkotikëve, pas një informacioni të marrë në rrugë operative se një shtetas me pseudonimin Rebeli lëvizte me armë në zonën e lagjes numër 13 Durrës dhe shpërndante lëndë narkotike në doza, menjëherë kanë organizuar dhe kanë finalizuar operacionin me të njëjtin emër. Në kuadër të operacionit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet M, 30 vjeç, banues në lagjen numër 13 Durrës, i dënuar më parë për prodhim dhe shitje të narkotikëve. Gjatë kontrollit fizik dhe më pas në banesë, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri tip pistolet, 1.2 kg lëndë narkotike e dyshuar kanabis sativa, gati për shitje, një sasi farash kanabis sativa, një peshore elektronike dhe dy aparat celular. Materialet i kaluan prokurisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme